Kryetari i komunës së Gjilanit Lutfi Aziri ka pranuar zyrtarisht pullat postare me pamje të qytetit nga ana e kryeshefit ekzekutiv të postës së Kosovës, Sejdi Hoxha. Haziri me këtë rast e falenderoi postën e Kosovës që ka zgjedhur Gjilanin për të promovuar emisionin e ri të pullave postare. Është nderi veçantë për Gjilanin që tashmë kemi pullën postare dhe ju falenderoj shumë për këtë. Mund të them se kjo është ditë historike për qytetin tonë, tha Haziri, njofton Kumtesa për media. Hoxha theksoi se në pullat postare janë dy pamje të Gjilanit, ajo e vitit 1925 dhe e vitit 2018, si simbolik e të res me të vjetrën.